Infeksionet urinare zakonisht në 7 zani mund të prevenohen, po jo edhe aq. Zakonisht paraqiten te kur është koha pak me ndryshime të temperaturave, do më thonë tulta apo diçka, paraqiten për shkak ftofje ndesh, mund të vijë edhe infeksioni urinar. Infekcioni urinar, jashtë asaj, mund paraqitet edhe me kontakt seksual, nëse për shembull partneri ka pasur një infekcion, asim mund transmetohet edhe te bashkëshortja. Do më thonë, prevenimi eventual mund bëhet vetëm nëse për shembull kemi informatë se pacienti bashkëshorti ka infekcion edhe të ikim me kontakteve eventuale seksuale. Infekcione tjera turinës nuk janë që mund prevenohen, ato paraqiten. Po, a janë ndamshme në 7 zani? Nëse detektohen me kohë, nuk janë ndamshme. Do të thonë, mirët, ekziston terapia adekuata, mund të mirën edhe çajnat ndryshme për prevenimin infekcioneve, po edhe nëse vjetë infekcioni urinar, nëse mjekohet me kohë, nuk është pa tjetër që e rezikon 7 zanin. Esherja kolli është një ndër infekcionet më të shpeshta, më thonë që paraqitet urinare, po me terapi me antibiotik, të cilat mund përdoren edhe 7 zani, mund prevenohet, ashtu që nuk është që shkakton problemet pa tjetër në 7 zani. Po, duhet mjekohet, bëhet analiza urinës, nëse kemi sasi shtuar të baktereve, eventualisht bëhet urinokultura, edhe shifat cili antibiotik është më adekuat për përdorim në këtë rast për mjekimin sa më shpejt. Ka antibiotik që përdoren në 7 zani, se në fundit nëse kemi infekcion është shumë më i dëmshëm se antibiotiku cili kam u përdor. Po kemi edhe antibiotik nëse ka reagu me urinokultur me një antibiotik, sidomos në tremujoshin e parë. Në tremujoshin e parë na ikim dhënës të antibiotikve ose terapisa, mi po nëse kemi infekcion, na imi detyrum se infekcioni edhe ma shumë e rizikon shtazanin se antibiotiku, se kemi antibiotik që deri shtash shumë verifiku që nuk shkaktojnë probleme eventuale të fryti, ashtu që mund t'i ipëm pa do një problem, bashkarisht me çajnat ndryshme, që kanë përbërin e vetë uro antiseptik, që do më tënë e dezinfektojnë kanalet e urinës dhe bakterit eventuale. Zakonisht, simptomi parë është urinimi shpesht, djegje gjatë urinimit, shumica pacientave e vrejnë edhe ndryshimin e ngjyrës gjatë urinimit, edhe ato janë këto tre simptome janë ato më të shpeshta që në një farë mënyrë e shtyjnë pacientin me ardhë te mjeku të lajmërohet. Pastaj normal bëhen ato që i tham urina, analiza tjera dhe shifët, se kemi raste që ndoshta edhe nëse nuk kemi bakteri në urinë, atër vetëm me çajna, pa antibiotik mjekohet, edhe pse paraqiten këto simptome. Po nëse paraqitet sasia shtuar e bakterive, atër pa tjetër duhet antibiotik.